sa tjepët vendimi gjukatë sa peli. Tani, Ramaj, ligjërisht, neni 8 i ligjit për prefektin e Qarkut, i viti 2016, thot që prefekti ka të drejti propozoi ministrit përgjegjes, që në rastin konkret është ministri për pushtetin vendor, aktualisht që zoti Mazniku, për shkarkimin e kryetarit të bashkisë si pjesë e Qarkut për katës në rast të kryerjeve të shkeljeve të rënda të kushtetutës ose të ligjive. Është prefekti ky që mund të firmos shkarkimin dhe jo kryeministri, sepse kuptohet që edhe prefekti i dërguar i kryeministrit është. Jo, shiko, prefektin mund propozoi, sepse për shkelje të rënda të ligjit dhe të kushtetutës, po do imbetet vendimarja kryeministrit. Është kryeministri ai i cili në fund të vendos për shkarkimin e kryetarëve të bashkisë, pasi kryetarët e bashkisë janë persona të zgjedhur me votë dhe nuk e ka në këndvështrimin tim askush fuqinë që t'i shkarkoj ata përveç kryeministrit i cili është organi më i lartë i pushtetit dhe ekzekutiv. Pra, prefekti është thjesht propozues, i propozon. Është propozues dhe ai kontrollon veprimtarinë midis pushtetit, sipas ligjit pushtetit qendror dhe pushtetit vendor. Prandaj ai mund të marrë disa masa përkase dhe propozime ndaj Këshillit Ministrave dhe kryeministrit, por nuk është ai organi përfundimtar vendimarrës, mendoj. Ndërkohë, qarkullon, le të themi, qoftë edhe nga mediat greke, apo edhe në opinionin publik, se Vangjel Tavo, i cili mban tashmë postin e prefektit të Qarkut të Vlorës, mund të jetë ai një kryetar, le të themi, i komanduar. Aja lejon ligji kryeministrit që të komandoj prefektin në kryet bashkisë i Marës? Un mendoj që jo, sepse janë dy pozicione krejtësisht të kundërta, siç e thash, prefekti i Qarkut është organi i cili kontrollon zbatimin e ligjeve nga ana e pushtetit vendor dhe të jetë që janë ose duhet të jenë në konform me pushtetin qendror, me ligjet e pushtetit qendror. Dhe në këtë moment nuk mundet që prefekti të bëjë njëkohësisht detyrën e kryetarit bashkisë, pasi bashkia drejtohet nga një person ose nga një individ i cili është zgjedhur me votën e qytetarit dhe nuk është një organ i mandatuar si që është prefekti i zonës ose i Qarkut. Flasim për një Qark, si që është Vlora, e cila mund të ketë disa bashki, dhe në këto moment bashkia i Marës ka një rëndësi të veçantë, pasi prej, po thuj se gati prej një viti, nuk ka një kryetar bashkie të zgjedhur, por kemi e është drejtuar nga një kryetar bashkie i komanduar. Dhe kjo situatë nuk mund të vazhdoj mendoj pa fund. Në një moment duhet të vendoset dhe nga organi KQZ-s që të mbahen zgjedhjet e tjera, pasi në mënyrë të padiskutueshme një bashki nuk mund të drejtohet pa mbarim nga kryetar të komanduar, sidomos të përcaktuar nga pushteti qendror, pasi pushteti qendror nuk mund të ndërhyjë në punët e pushtetit lokal në këtë formë. Pra, ai mund vetë organizohet, mund të vendos drejtues të komanduar sipas ligjit, por jo personat e emëruar nga pushteti, mendoj. E qartë. Mirë, unë të falenderoj. Ramaj, faleminderit për gjitha këto shpjegime që na dhe nga ana juridike, ishte kënaqësi. Shkojmë në Himar, kemi